10 maj 1291, Shoqëria e Shtresës Fisnike në zonën e Skocisë një autoritetin e mbretit Eduard i Parë i Anglisë. 10 maj 1497, eksplorator italian Amerigo Vespucci niset së bashku me flotën e tij në udhëtimin e parë drejt botës së re. 10 maj 1503, eksploratori spanjoll Christopher Colombi zbuloi ishujt Kaiman midis Amerikës së Veriut dhe asaj të Jugut dhe i pagëzoi ato me emrin Las Tortugas për shkak të pranisë shumë breshkave të detit që gjendeshin atje. 10 maj 1534, eksploratori francez Jacques Cartier gjatë një ekspedite në Oqeanin Atlantik arriti të zbulonte në afërsitë të Kanadas ishullin e Terranovës. 10 maj 1768, publicisti britanik John Wilkes u burgos për një artikull që kritikonte rënd mbretin George III i Anglisë së Veriut. Ky veprim do të shkaktonte disa trazira në qytetin e Londrës. 10 maj 1869, në samitin promontori në Utah të Shtetet Bashkuara të Amerikës ndërtohet hëgurudha e parë transatlantike që lidh Shtetet e Bashkuara Perëndimore me ato lindore. 10 maj 1872, Victoria Woodhull bëhet gruaja e parë e cila hedh kandidaturën për të marrë postin e presidentit të Shtetet Bashkuara të Amerikës. 10 maj 1908, u festua për herë të parë dita e nënës, vlen të theksohet se kjo ditë festohet në data të ndryshme në vende të ndryshme të botës. 10 maj 1940, Lufta dytë botërore, Gjermania arrin të pushtojë Belgjikën, Holandën dhe Luksemburgun, si dhe fillon fushatën për të pushtuar Francën. 10 maj 1960, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në ndecja bërthamore USS Nautilus përfundoi xhiron e parë në ujore të tokës. 10 maj 1971, Johnny Moss fitoi turneun e parë të World Series Poker dhe u konfirmua për herë të dytë radhës si kampion bote në vitin pasardhës. 10 maj 1980, fillon në Japoni komercializimi i videolojës së njohur Pac-Man. 10 maj 1971, ka lindur në zonën e Unikut boksieri shqiptar që përfaqëson Gjermanin Luan Krasniqi, ai garonte në kategoritë e peshave të rënda dhe ka fituar disa tituj në rang europian.